Un personalisht nuk po më me gjetë shumë vetën që ato, ma me vullnete bëjt rëndësishëm një klient thjesht që së është kërkushi, së së a një artist, që vjen me mos respektim për ty si person mas pare, si artist i ri, edhe shë vetën si kur zot që fakti që ai ka me ta vesh të veshin, ty ka me të ngritë shumë. Jo, nuk është ashtu. A përshë gjenerata të rria Ilka? Klienti është zot, ama jo artisti që të e merë për qofë pashpune, qofë që e artisti me të pagu, po artista dhe nga të pagu. Ama e dishë shpak e ka në këtërim tu, sa artista të pagu të vinë. Ta pagu në shpenzimin, po jo punën. Jo, mu ma pagu në punën. Unë së kam që ashtu, nështë që ta këmë pasë eksperiencat këqia, si si tu ma shumë me nëzjerë prej teje, së sa që t'kam vlerësu se... Po, po përshamu ka ku që të unë e s'ka, si artist, si klient, do më tonë klient, po fillimet e veta, se cili besoj ka punu pak gratis me personaje publike që me kryu ambjene. Po, ende vazhdojnë që kjo, e unë e menoj që marin shumë atë mdo, edhe adin du të me ku një kompenzim, qofti, dhurati, diqka, adin nuk është ajo që mu unë e më falë, po thom që e kom kush e di qëfar emri, po për që ma bon dikush një tag, nuk është që unë e mujmi kry shpenzimet e mija.